sepse thuhet shpesh politik është kjo. Mund bëjmë veprime që ta prishin këtë burrnin që po e thoj. Unë mendoj që në politik ka burrni. Ka burrni në politik, veton, mund të lidhet me qenë, kur kjo fjala burrnis se kam në aspektin gjinor, por kam në aspektin kështu që me qenë edhe politikan edhe i ndershëm. Unë mendoj që po. Unë bile kohën e fundit, sepse çdo herë në politik e bën një përvojë që ndoshta s'ke mujt që 15 vjet, por një ditë ndodh kur ti ke me pas një përvojë. Unë edhe nga këto zgjedhjet lokale të fundit që ka marrë pjesë edhe si Parti Liberale Egjiptiane jemi dalë e kemi një ngritje të jashtëzakonshme, edhe kemi arrit me hyn 3 komuna që s'kemi qenë më herët. Kemi filluar me shtri aktivitetin tonë politik edhe në nivele komunale, edhe për përvojës edhe komunale, edhe më herët e kam kuptuar që vërtet njerëz saktum e kanë shndruar edhe pjesëmarrjen politike edhe sepse thuhet shpesh politik është kjo. Mund bëjmë veprime që ta prishin këtë burrnin që po e thoj. Unë mendoj që në politik ka burrni. Duhet me pas burrni. Ose me thonë ma tepër, ma ndryshë ndershmëri me pas. Në momentin që ti je i ndershëm, në kuptimin e veprimeve, në kuptimin e sinqeritetit, në kuptimin e asaj që ti ofron bashkëpunim dhe je sinqert me ato që kime bashkëpunu, ndërsa ndodh që pala tjetër nuk është, pastaj nuk të bën me unë i mirë. Por unë mendoj që derisa ne, të gjithë ne, nuk arrim me pas një ndershmëri dhe me pas sinqeritet, mas pari me votus tu, sepse në momentin që ti je lëviz prej një pozicion tjetër, ti nuk je sinqert me ata që të kanë zgjedhur, sepse mu më njohin për qëndrimet e mia dhe mu më kanë votu për shkak të qëndrimeve dhe orientimit tim politik. Tash, është tepër e pa kuptim, ti i bën që ata njerëz që të kanë zgjedhur, nëse ti ndryshon prej një pozicion në një pozicion tjetër çuditshëm, normalisht ti ki me zhgënjyj ata, edhe i bën që ata që të kanë zgjedhur je i padrejt me ta. Edhe në raportet tona politike me njëri tjetrin, sepse ne jemi pluralizëm, edhe në politikë do të me përme qeveris, do të me bashkë qeveris, unë mendoj që mundet me pas shumë ndershmëri. Unë e kam thënë nëse më ke përcjell në media, sepse më pyesin për votë kuj do t'japsh. Ai që më respekton. Ku mbet kështu por zotë jam konzot ushti to shipon se alasir. Pyetja është kuj jap edhe kam thënë kështu, është citat ndoshta jami, kam thënë ai që më respekton do ta respektoj. Ai që ashtu më vlerëson, që ashtu njëjtë kam e vlerësu. Nuk mund me qenë partneri dikuj nëse ai nuk më respekton njëjtë. Edhe kjo është mendoj si parim që na duhet me pas besim te njëri tjetri, me pas respekt, me pas kujdes me njëri tjetrin, me respektu mundësitë që i ka, kërkesat që i ka, edhe pastaj me ecë tutje.